Fryti i së vërtetës. Fjalët e Elohimit në zemrën e dikujt. Mënyra e jetës. Zbulesa 4:3. Hebrejve 10:20. 21. Fryti i së vërtetës. Zemra, hiqni të pavërtetën nga zemra juaj dhe bëjini tokë të mirë, mbyllni farat e së vërtetës dhe jepni fryt duke kultivuar të vërtetën. Rikthimi i tokës. Gjeni të pavërtetën që Bibla thotë të hidhni ose të mos bëni, hiqeni nga zemra dhe bëjeni tokë pjellore. Mbjellja e farave të së vërtetës. Gjeni të vërtetën që Bibla thotë të ruani dhe mbyllni farën e së vërtetës në arën e zemrës të bërë me tokë pjellore, kultivoni atë dhe jepni frytin e së vërtetës. Fryti i së vërtetës. Fryti i së vërtetës. Projekti. 1. Projekti, hidheni. 2. Projekti, mos e bëj. 3. Projekti, mbaje. 4. Projekti, bëje. IV, projekti, bëje. Nxirreni të pavërtetën nga zemra juaj dhe bëjeni tokë të mirë. Mënyra e jetës. Zbulesa 4:3. Hebrejve 10:20. Romakëve 13:13. Le të ecim me ndershmëri si ditën, jo në orgji dhe në deje, jo në imoralitet dhe sensualizëm, jo në grindje e në smir. Romakëve 14:13. Prandaj të mos e gjykojmë më njëri tjetrin, por më tepër gjykoni këtë, mos i vini kur pengese ose skandal vëllaj. Romakëve 14:16. Prandaj le të mos shahet e mira juaj. Romakëve 15:1. Edhe ne, që jemi të fortë, duhet të mbajmë dobësitë e atyre që janë të dobët dhe jo t'i pëlqejmë vetes. Romakëve 15:2. Secili nga ne le t'i pëlqejë të afërmit për të mirë, për ndërtim. Romakëve 15:7. Prandaj pranoni njëri tjetrin, sikurse edhe Krishti na pranoi për lavdinë e Perëndisë. Romakëve 16:17. Tani unë ju bëj thirrje, o vëllezër, të ruheni nga ata që shkaktojnë përçarje dhe skandale kundër doktrinës që keni mësuar dhe të largoheni nga ata. 1 Korintasve 1:10. Tani vëllezër, ju bëj thirrje në emër të Zotit ton Jezu Krishtit të flisni që të gjithë të njëjtën gjë dhe të mos keni ndasi midis jush, por të jeni plotësisht të bashkuar, duke pasur një mendje dhe një vullnet. 1 Korintasve 3:10. Sipas hirit të Perëndisë që më është dhënë, si arkitekt i ditur, unë kam hedhur themelin dhe një tjetër ndërton mbi të, por secili të ketë kujdes se si ndërton mbi të. 1 Korintasve 6:18. Largohuni nga kurvëria. Çdo mëkat që kryen njeriu është jashtë trupit, po ai që kurvëron mëkaton kundër trupit të vet.